Java 22 e kategorisë së parë u mbyll këtë të diel me 2 ndeshjet e fundit, por vëmendja kryesore u përqendrua te triumfi i Pogradecit, që konfirmoi formën e shkëlqyer dhe ambicjet sezonale për të synuar elitën. Skuadra liqenore fitoi 2-0 ndaj Burrelit në fushën e vet në një takim që dominoi lojën dhe tregoi pjekuri taktike. Zhbllokimi i rezultatit erdhi që në minutën e 12 kur Preknicaj përfitoi nga një pasiguri e portierit kundërshtar dhe dërgoi topin në rrjet, duke i dhënë avantazh vendasve. Pogradeci nuk u mjaftua me kaq dhe në startin e pjesës së dytë goditi sërish. Ogyn Leju realizoi golin e dytë, që i dha qetësi ekipit dhe vulosi fatin e ndeshjes. Burreli pati shansin të rikthehej në lojë në minutat e fundit, por penalltia e fituar u ndal nga portieri Marin Stanic, i cili u zhndërua në një nga heronjtë e takimit. Me këtë fitore Pogradeci ngjitet në kuotën e 43 pikëve dhe mban vendin e tretë në renditje, vetëm 5 pikë larg Laçit të vendit të dytë, duke u futur seriozisht në garën për ngjitje. Skuadra po tregon stabilitet, siguri dhe mbrojtje e efikasitet në sulm, duke u zhndëruar në një nga surprizat më të bukura të sezonit. Nga ana tjetër, Burreli mbetet në vendin e 5 me 30 pikë, duke humbur terrenin për garën në zonën e play-offit. Në ndeshjen tjetër të ditës, Iliria mposhti 2-1 Lushnjën. Santi dhe Mavanga shënuan për vendasit në pjesën e parë, ndërsa Peqini ngushtoi diferencën në fraksionin e dytë. Me këtë sukses, Iliria shkon në 29 pikë në vendin e 6, ndërsa Lushnja mbetet në zonën e rrezikut me vetëm 20 pikë.